Në Itali kanë nisur aktivitetet për festën e Republikës. Më 2 dhe 3 qershor të vitit 1946 u mbajti referendumi që do të vendoste për formën e qeverisë së vendit pas rënjes së fashizmit. Pas 85 vitesh mbretëri, Italia u bë republikë dhe monarkët e shtëpisë së Savojës emigruan. Bërë hapjen zyrtare të festimeve në Altare de la Patria, ndërsa më tej ka vijuar edhe parada. Tema e paradës në këtë 73 vjetor të shpalljes së Republikës Italiane ishte përfshirja. Në fjalën e tij, presidenti italian tha se liria dhe demokracia nuk u përket atyre që nxisin konflikte. Sot është festë të gjitha atyre që janë në territorin tonë. Është e dedikuar për emigrantët romët, të cilët janë këtu dhe kanë të njëjtat të drejta. Nuk duhet të ketë polemika. Vetëm rruga e bashkimit dhe dialogut bën të mundur të kalimin e konflikteve dhe promovimin e interesit të përbashkët në bashkësinë ndërkombëtare. Presidenti Ilir Meta ka uruar homologun e tij italian me rastin e festës së Republikës. Përmes një letre, kreu i shtetit shprehet se çmon lart bashkëpunimin dhe kontributin e dy vendeve në sigurinë rajonale e më gjerë. Festimet do të vijojnë edhe gjatë së hënës.